Tiene. ¿Cómo sigue el lugar? Tiene. Bien. Bien. ¿Cuántas godinas? Tú, yo estoy en el fondo de Frunci. Cuyan 3 godinas, 2 cada cacha, 1 cada cacha. Loti es todo cadar, ¿está bien? Todo cadar, ¿está bien? ¿Qué es Loti que ha filo? No, que ha filo momentalist. Este gita me parkim, no toxor. De completo gita se es. Përfshirë dhe ambientin rekreativ të bënë shumë, është i gjithi parkim. Katë i parë është katë shërbimi, dhe katët e tjera janë njësit banimi 1 plus 1, 2 plus 1 dhe 3 plus 1. Kanë se cilja shkallët e emergjensës të veçanta, në rras të ndë një emergjensës që mund të vresin kolaj. Dhe gjithë zonët të vazhdoj... Dhe të vazhdoj këte. Në drejtim të temit të qendës të Tiranës. Të Tiranës. Pra nuk ka rendim gjithë... Gajgu i palatës. I palatës. Edhe janë, besoj, vetëm në këtë zonë, janë 8 palate në Mosgabon, përveç godinave publike që. Shemë, po. Nërkotë të nërtojë dhe një rrugë e re, në ka o kjetën në infrastrukturë. A, shkjo rrugë këtu. A, shkjo rrugë këtu. A, oke. Që do jetë lotë më vete për infrastrukturë. Për në infrastrukturë. Shumë, shumë, shumë. A, kombinatë praktikisht me këtë këtët në Në pranverë të 22-shit dhe kemi premtuar që nuk do kemi më asë një shenjë nga tërmeti i 2019, pra 26 nëndorë i 2019. Dhe kjo do bëhet një nga zonat më mirë të urbanizuara dhe me akses infrastrukture shumë të mirë. Pra do jetë një qëndër e Tiranës. Sfidën e kemi të ndërtojmë shpejt, mirë dhe fort, ja vlem të fillojmë të punojmë me tretune. Do bëjmë një marrëveshje shumë shpejt, me disë njësh Bashkisë Tiranës dhe Juve, pra gjithë operatorëve, që duke u zbutë koha, e temi që nga muaj tjetër, e kemi mundësimi të punojmë me tretune. Të mirë. Po, të mele, ku dhe i në? Do t'i nga atje dhe kale e këtej, për ta s'pëstu, dhe pasat mund të fillojmë. Ja, një që do risikojmë për dy vënd, të parashikojmë dhe të përfshim edhe kanalet, po? Atjetër, gjitha këto janë mendu këtë gjithë gjërë. Po, mirë shumë, mirë. Mirë, puna mbarë.